Hello, Drit. Qapë jashtënit një të studio Rozanës, si tana studiot e tjera. Shoqninë nisëm për herë me andrat dhe andrat na ban edhe ma shok. Ti nuk u dorëzove kur, e unë nisa me pa andrat e tjera, edhe kur nuk po shifshim të njajtat andra, kuptum se nuk ishin andrat që na ban këta që jena, por Rudi dhe Ermali. Nga dita që erdhën delegacion të Rexhepi, si me qenë tu ardhë me të marë nuse, për me na prezentu koncertin e parë të LRC, që na udesh me pa qefin më të madh, me hangër edhe baklavën që ja kish bajeta dhe ikëm me ponë e shefit, e deri sot kemet njësoj, po identik njësoj. Dhe nga aty ja nise dhe sot ja dole. Ja dole duke besu të andrat, ja dole duke besu të pasioni, ja dole me 1001 sakrifica dhe vetëm me mbështetjen morale të dy prindve të mrekullueshëm dhe të një shoqërie që në fakt gjithmonë na konsiderove familje. Por të themi të vërtetën, ja dole vetëm. Ja dole të realizosh andrat që nisëm t'i shofim për një herë, por vetëm ti i realizove. Ndaje ti sot aty e unë si legend duke basë mëse. Të du fort Rud, të puth fort Moda. Oh, Ermali, unë... Ermali është një nga miqët e mi, shumë të rallë, shumë të vërtet, që në periudhat ndryshme të kohës, nuk kemi qenë ndoshta shumë afër, po kemi patur gjithmonë një marrëdhënie shumë të veçantë. Ermali sot është një njerëz shumë i rëndësishëm në Lezhë, edhe unë jam shumë krenare dhe prandaj e dua akoma Lezhën, sepse ka shumë pak njerëz që kanë ngel Lezhë, po të kesh Ermalin nën kryetar bashkie, është jashtëzakonisht fat i madh. Prandaj ti e do dhe familjen, sepse ti do rrënjët. Duhet të them dhe një detaj shumë të rëndësishëm për Ermalin. Për Ermalin. Ermalin. Mm-hmm. Ermal Paca është shoku i të gjitha kohrave, por ka patur dhe një fat shumë të madh. Çfarë fati? Që ka grua Rozanën. Kush ka Rozanën? Se unë Rozana, nuk jam e lidhur me Ermalin. Jo, Ermal s'ka asgjë me ty. Rozana, nusja Ermalit është një gocë e jashtëzakonshme dhe unë mendoj, Rozi, që miqësit janë më të bukra kur ke partnerin e duhur. A, kështu janë Rozanat në përgjithësi. Po, sepse disa miqësi, do me thënë, nuk shkojnë mirë dhe për shkak partnerit që ka tjetri. Këtë drejtë. Pavarësisht se mua s'm ka ndikuar kur. Asë një partner për asë një shoqëri. O, Zot.